Dhe ndonëse po zhvillojmë një ndeshje si mysafir, ne prapë do të tentojmë ta luajmë lojën tonë, të krijojmë raste, të kemi posedimin e topit dhe të provojmë të shënojmë gola. Ata që lujnë për tyne e kanë me maksimumin si gjithmonë. Yeah, like I said before the game already, it's a 50-50 game, and it showed in the game. It was really, really. Si që kam thënë edhe më herët, do të jetë një përballje në cilën gjasat jetë 50 në 50. Kjo u dëshmua edhe në ndeshjen e parë, që ishte goxha e përafërt dhe të dyja skuadrat patën rastet e tyre. Islanda mundi të shënojë në disa situata, por edhe ne patëm disa raste të mira për të realizuar për 3-1, por nuk e arritëm një qëllim të tillë. Islanda është skuadër që ka futbollistë shumë të mirë, sidomos në aspektin ofanziv për ta fituar topin, do të jetë vendimtare dhe mund të jetë një prej pikave që do ta përcaktojë ndeshjen. Dhe ndonëse po zhvillojmë një ndeshje si mysafir, ne prapë do të tentojmë ta luajmë lojën tonë, të krijojmë raste, të kemi posedimin e topit dhe të provojmë të shënojmë gola. Kosova dhe ne jemi gatshëm për më kualifiku në grupin B. Ekipi ka kallëzu më këtë, sipas me ka kallëzu lojtë mira, ata që lujnë për tyne e kanë me maksimumin si gjithmonë.